Edhe drejtuesja politike e qarku të shkodrës për partin socialiste Elisa Spiropali ka reaguar në lidhe me atentatin da i kreu të rrithemelimit në vaun e dejes Bernard Ndreca. Në një reagim në rjetet sociale, Spiropali kërkon që organet litë të zbardhin me njëherë këta akt kriminal. Spiropali shprej ke edhe për reagimin e zefiles e të saliberishës, ku thotë se nuk presin e rezultate jetimit, në rezultatet e timit, por lëshojn akuza kriminalen da i kundërshtarit për të rritur kapitalin politik, që tashme u ka ashtë është për të ardhur keq që Haxhi Çamilisti va utëde Zefila bashkë me atë të foltorës me çera të Partisë së Lirisë Sali Berisha nuk presin rezultatet e hetimit por lëshojnë akuza kriminale ndaj kundërshtarit për të rritur kapitalin politik që tashmë u ka shtrruar janë të njëjtët njerëz që në 2019 në një akt barbar të pashembullt i vunë zjarrin shkollës në Bushat dhe doxhën materiale zgjedhore për veprimin e tyre kriminal Zefila u shkarkua nga kryetar bashkie dhe zjarëvëndësit e tjerë u arestuan, fatë këtësish drejtësi për akti nuk u bë, dosja u mbyllë e inkurajo i policin dhe prokurin, që të mos stepen nga surmet politike për të bëjnë dëtyrën, dherë një zbardin e holsishme të aktit të sotëm dhe vendosin para drejtësis të përgjecve, shkryon Spiro Pali. Kjo në qardi e rëndë ndolë vetëm dy dit para hapjes e fushatjes zxedhore nga forcat politike.